Me 59 vota ku drejt 26 mori kandidati tjetër Ylli Gura dhe vetëm 2 vota kandidati Gramoz Beliku, Bujar Spahiu u zgjedh kreu i ri i komunitetit musliman shqiptar. Pasi ka vendosur dorën mbi Kur'an, ai është betuar për të vijuar punën e paraardhësve të tij. Ju sot më keni nderuar, por njëkohësisht më keni vënë përpara një përgjegjësie të madhe. Unë i lutem Allahut të më nderoj dhe të më bëj të mundur të jemi drejt në këtë detyrë kaq të vështirë dhe me përgjegjësi të madhe. Komuniteti musliman i Shqipërisë, në leadershipin tim, do të ruaj traditën e paraardhësve të mi të nderuar. Komuniteti musliman i Shqipërisë do të vazhdoj të jetë kontribues i paqes, harmonisë dhe dialogut në vend. Komuniteti musliman i Shqipërisë do të jetë në pararoj të luftës kundër çdo lloj ekstremizmi dhe natyrës së saj. Të dashur qytetar të vendit tim dhe besimtar të vendit tim, të përpiqemi që secili prej nesh të vendosë një balancë midis kësaj bote dhe botës së përtejme. Të balancojmë vrapin drejt kapitalit financiar në kurrizë të kapitalit moral. Zgjedhjen e Bujar Spahiu si kreu i ri i komunitetit musliman shqiptar me ftiu i Tiranës Ylli Gura e ka cilësuar si një katapultim të gylenistëve në krye të institucionit më të rëndësishëm të muslimanëve shqiptar. Kryetari, titullari i komunitetit musliman të Shqipërisë nuk mund të zgjidhet nga organizma okult i kanë imponuar komunitetit mënyrën e zgjedhjes së antarëve, veçanërisht edhe disa myftinjë dhe shoqërisë civile, por edhe katapultimin e titullarit, gylenistët, apo kemalistët, apo dikush tjetër gjetë, sigurisht që nuk janë pandikime në këtë rrjedhën gjarjesh dhe në tila katapultimesh të krerëve të komunitetit musliman të këti vendi. Sepse detyrimi i parë i gjithë kujtu është shqiptarët vetë, besimtarët musliman në rasin konkret, ta zgjedhin qofë myftit për kryesisht titularin, pa ndikimet qofshin këto organizative, qofshin këto financiare, qofshin këto ideologjike. Por kush është kryeuri i komunitetit musliman shqiptar që u etiketua si gulenist? Bujar Spahiu ka lindur në Kukës, a ju bë pjesë e kontingentit të parë të studentëve që u nisën nga komuniteti musliman i Shqipërisë drejt Turqisë në vitin 1992. Në vitin 1996, a i përfundoj studimet në medresen Beykoz në Stambol. Më pas ka kryer studimet teologjike universitare dhe pas universitare në Universitetin e Zherit në Egjipt në vitin 2003 në fushën e tefsirit, interpretimi Kuranit. Bujar Spahiu ka shërbyer si drejtor në drejtorinë e arsimit në KMSH nga viti 2006 deri në 2009 dhe nga viti 2009 deri në 2019 ka ushtruar detyrën e nënkryetarit në këtë institucion. Gara për kreun e ri të komunitetit musliman shqiptar u vëzhgua nga një përfaqësues i ambasadës amerikane dhe nga OSBE. Sa kaq, myftiu i Tiranës paralajmëroi zhvillime të reja në gjirin e komunitetit musliman në ditët në vazhdim, por nuk dha detaje. Muhammed Veliu, Top Channel, Tiranë.